Autoriteti kombëtar i ushqimit blokonë do ganë miqën e pullave dhe deri që vinde nga Brazili. Si pas AKUS, produkti do t'i bëhen analizat për të siguruar që është i pa dëmshëm për konsumatorët. Koa që do të marrin këto analiza është 3 ditë. Si pas burimeve në Shqipëri ka yrë mish pulle dhe deri, i cili ka pasur edhe certifikatën e sigurisë që të regonë të se produkti është i sigurët. Alarmi për mishin e kalbër të pullave, deri dhe vicit i ardru nga Brazili është ngritur prej disa ditësh në të gjithë Europën. Autoritetet në Brazil kanë zbuluar se prej dy vitesh në Europa është eksportuar mish i kalbur, madje edhe certifikatët e cilësis janë të manipuluara nga inspektorët në bashkëpunim e zyrtarët e qeverisë.